Në bibliotekën e Famullisë Zoja e Shkodrës u zhvillua veprimtaria kulturore Antikuariate Kristale me autor Gjergj Marenën, e cila solli në vëmendje vlerat e kujtesës dhe trashëgimisë kombëtare shqiptare. Në qendër të aktivitetit ishte referimi i Gjergj Marenës me temë Kujtesa kombëtare shqiptare në tregjet antikuarëve italianë, duke trajtuar praninë dhe vlerën e objekteve që lidhen me historinë dhe kulturën shqiptare në tregjet e antikuarëve jashtë vendit. Janë dy pjesë që lidhen njëna me tjetrën pazgjidhshmërisht, sepse si antikuariat, si për të kërkuar antikuariatit, ato nuk ndodhin në qiell të hapun, por duhet t'i kërkosh gjithkund. Po ashtu edhe kristalet nuk ndodhin në qiell të hapun, por duhet të gërmosh në tokë, t'i gjensh, t'i përpunosh dhe t'i nxjerrësh që të shpërndajnë dritën e tyne. Pjesë e programit ishte edhe referimi Kristale nga Zia Vuka. Kushdo që ndihmon letërsinë dhe artet, pra ai është hero, sidomos sot. Sidomos në këto kohë që gjithsecili prej nesh e din se sa e vështirë, sa të vështirë ka çdo artist ose çdo punëtor kulture për t'u marrë me fushën e vet. Aktiviteti u ndërthur me poezi të interpretuara nga Merita Smaja. Takimi vijoi me pyetje dhe diskutime mes të pranishmëve, duke krijuar një hapësirë bashkëbisedimi rreth ruajtjes, njohjes dhe promovimit të trashëgimisë kulturore shqiptare.